Hardhuca Gama Muanze është një specie rallë zvaranikësh që i përket familjes Agamide dhe jeton në Tanzani, Ruanda dhe Kenya të Afrikës. Karakteristikë kryesore e mashkullit të kësaj hardhuce janë ngjyrat blu dhe të kuqe të trupit të tij, që të kujtojnë heroin komik Njeriun me Rimang. Kjo hardhucë jeton mbi shkëmbinj dhe poshtë gurve dhe ushqehet me insekte. Hardhuca mashkull është prej e lehtë armiqve të tij për shkak të ngjyrave, në ndryshim nga hardhuca femër që ka ngjyra të errta. Ky zvaranik që jeton mbi 15 vjet është një nga kafshët shtëpiake të preferuara të britanikëve, të cilët e pëlqejnë pikërisht për ngjyrat e ngjashme me ato të njeriu me rimang. Kjo hardhuc shitet me lehtësi në dyqanet e kafshëve. Të gjithë klientët kërkojnë hardhuc që ka veshur rrobat e Spider-Man, një fenomen i veçantë ky. Shprehet Karen Baker, pronarja e një dyqani të njohur kafshësh në Britaninë e Madhe.